Albatrans, një linjë moderne autobusësh për një udhëtim të qartë në destinacionin tuaj në Greqi. Një flot që ofron një shërbim transporti cilësor, të sigurt dhe ju bën të ndiheni komod. Albatrans është kompania e parë e certifikuar për menaxhimin e cilësisë, si dhe një respektuese normave për ruajtjen e ambientit. Në funksion të qytetarëve, Albatrans tashmë ka vënë çdo ditë 10 orare të ndryshme nisjesh nga Shqipëria. Kufit kalohen me Albatrans.